Por fat që ish faktori ndërkombëtar ka taktizuar Mitrovicë Dveriut dhe në një farë mënyrë do ta them sonte edhe nëse më kushton nuk bezdisen. Në një farë mënyrë në veri të Mitrovicës janë koncentruar të gjitha strukturat të cilët kanë luftuar në Jugosllavi dhe kanë qenë struktura do të thotë të cilët kanë bërë krime dhe që i kanë shërbyer çdo regjimi i cili ka qenë në Beograd dhe ideja ka qenë më mirë ti mbajmë me një vend të kontrolluam këto struktura se sa të jenë shpërndam dhe të bëjmë probleme. Por, mendoj se kjo është një qasje e gabume, mendoj se lajmi mirë është që NATO apo dislokohet në veri të Mitrovicës dhe mendoj se tani duhet kemi negociatat vështira të rëndësishme për të bërë një zgjidhje e cila do të thotë garanton sovranitetin e Kosovës. Serbët e Kosovës duhet ta kuptojnë se Kosova është shtet i pavarur edhe demokratik. Nëse ata mendojnë se do të jetojnë në Kosovë dhe do të jetojnë, do të thotë, në mënyrën e dirigjimit nga Beogradi, mendoj se kjo është një qasje e gabuame. Ndërkombëtare do duhet të serbët të integronin më tepër dhe unë mendoj se këtu janë këto lëshime të cilat kanë ndodhur deri tash. Nga reagimet tuaja ne kemi shkëputur edhe këto foto, jemi në përfundim të minutazhit dhe do doja një koment edhe për teleshikuesit tanë. Po, çfarë komenti? Pra, personi në foto, ju theksoni se është udhëheqës i një grupi tifozësh futbolli? Pa tjetër, nuk është vetëm ky. Do të thotë janë disa nga personat të cilët tregojnë lidhjen e drejt për drejt të personave të cilët i udhëheqin këto protesta dhe këto janë persona do të thotë të cilët jo vetëm janë të tifozëve, po ka do të thotë edhe struktura të uniformuame serbe, të strukturave shtetërore të sigurimit sërb si ati të ushtri, ushtarak si ati do të thotë shtetëror. Kështu që do të thotë kjo të regon se aty penjë dikush i tërheq dhe kjo është krejt një skenar i cili dëshiron që ti ndihmoj Vučićit i cili ka kriz të madhe dhe në Sërbi dhe ati duhet një kriz për ta shmang vëmendjen nga protestat të cilët në Beograd mund të rëzojnë në dhe të thëtë Vučićin dhe klanin e ti në qeverit të Sërbis. Zoti Sinani, faleminderit që ishit me Zona Zero. Gjithë mirat, shëndet. Diskutuam edhe në këtë pjesë të emisionit Zona Zero për situatën më të fundit të krijuar në veri të Kosovës. Ishim me profesor Arsim Sinani, politolog, për më herët edhe me zotin Qemal Minxhozi, ambasador i Shqipërisë në Kosovë. Do të shkojmë